Një farë mënyre, brenda njeriut, ekzistojnë këto dy kërkesa, ona materiale dhe ona shpirtërore, që se cila kërkon, dhe më honë, jetën e vetë, ose kërkon ushqimin e vetë, ose kërkon, dhe më honë, realizimin e vetë. Me gjithat, Islami mundohet që njeriun të harmonizoj, apo të balancoj mes këtyre dy anëve. Për aq kohë sa njeriu është i kujdesshëm dhe i balansum në mbajtjen në nivel, edhe të anës fizike, edhe të anës shpirtërore, mundësia e tij për mi harmonizu edhe veprat e tij në jetën e përditshme, në raport me dynjan dhe ahiretin, në raport me Zotin edhe njerëzit, në raport me materialin dhe shpirtërorin, është shumë më e madhe. Natyra e trupit është që të realizoj veten e tij materiale. Natyra e trupit është që të ngop veten me ushqim, me dëshirat e tij, lakmitë e tij, kështu më radh. Kurse natyra e shpirtit është ushqehet me atë që është hyjnore, me atë që është prej nga dhe ka prej ardhen shpirti. Këto dyja bashkjetojnë edhe bashkë punojnë, me thonë kështu, në jetë, duke pas në nënkujdes edhe në nënkujtesën tonë, se të dyja anët janë krijesat Allahu Gjeleshanu. Të dyja anët na i ka dhonë Allahu Gjeleshanu në dispozicion, dhe përse cilën prej tyre dhe më hanë ka përgjithsi. Në kone e profetit Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, ka pas njerës të cilët e kanë kuptu islamin edhe besimin si diçka që është shumë shpirtërore. Dhe çështën e adhurimit e kanë ngrit në atë piedestalin më të lartë të kuptuarit, atë sa e kanë dëmtu anën shpirtërore, se kanë kërku që të mohojnë anën lëndore, fizike. Një prej sahabëve ka shku të pejgamberi alayhis salam dhe i ka thonë i dërguar me Allahut, çka kam obligim prej namazit? Pejgamberi alayhis salam i ka tregu kohët e namazit dhe obligimin me 5 kohë. Ka thonë, unë kam mundësi edhe më tepër. Çka kam obligim prej agjerimit? Kanë muaj Ramazan edhe kjo është domthonë pjesa tjetër është vullnetare. Kanë unë kam mundësi më tepër. Edhe këta edhe këta. Domthonë kanë shprejt dëshirë që ta fuqizojnë anën shpirtërore duke e dëmtu anën materiale. Dere sa ka ardhë për shamu një grua të pejgamberi a.s. dhe është ankut për burën e saj në shtëpi, i cili natën e ka kaluar në namaz, në adhurim, edhe ditën e ka kaluar në agjerim, duke i lanë anë është dëmohan obligimet familjarë, duke i lanë mazdore dëmohan fëmite dhe gruan e ti, dhe pejgamberi alayhis salam e ka thirrë dhe i ka thonë obligimet të cilat i ka caktuar Allahu Xhaleshanu janë këto e këto e këto. Po ti ke edhe ndaj trupit tënd të drejta dhe obligime, ke edhe ndaj familjes të drejta dhe obligime, edhe ndaj anës lëndore do të thonë ke të drejta dhe obligime. Pra nuk ka leju që fetarizmi i ti apo të menduarit për të qenit devotshëm ti te i kaloj masat apo ti te i kaloj dhe më honë kufit duke dëmtu dhe më honë anën tjetër materiale edhe anën e ti dhe më honë të obligimeve shëqërore.